Люто. And you're leaving for... Вас двое. Folëm për çështjen e kufirit me mal energji dhe rëndësinë e zgjidhjes të kësaj çështje si çështje për liberalizimin e vizave, folëm për transformimin e sigurisë dhe mbështetjes për të gjitha palët dhe për të gjitha komunitetit për ndryshime kushtetuese dhe theksova para presidentit edhe të se askush nuk ka veto sa i përket sigurisë të Kosovës. Folëm edhe për sundimin e ligjit dhe rëndësinë që të luftohet korrupsioni për të siguruar të ardhmen demokratike dhe rritje ekonomike për Kosovën. Në të gjitha këto çështje, vetëm Kosova mund ta zgjedhë të ardhmen e saj. Por dëshiroj që siguroj të gjithë dhe Shtetet e Bashkuara kanë qenë dhe do të vazhdojnë të jenë duke punuar bashkë krah për krah me Kosovën. Prandaj faleminderit edhe një herë president Soçi për mikpritjen tuaj. Jam shumë i lumtur që jam këtu në Kosovë. Të cilën dëshiroj të falenderoj shumë për vizitën e ti në Republikën e Kosovës. Është kjo vizita parë e ti në Ballkanin Perëndimor në cilësinë e re, duke filluar nga Kosova. Takimi ishte shumë miqësor dhe shumë konstruktiv. Unë ju zotova dhe njëherë, zotit Mitchell, që shteti Kosovës është duke punuar aktivisht dhe shumë përgjithshëm në mënyrë që të konsolidoj edhe me te për shtetin në rrafshin e mbrendshëm dhe në atë ndërkumtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë janë dhe do të mbesin partner strategjik i Republikës e Kosovës me diskutuam edhe për mundësin e vazhdimit të dialogut me shtetit Kosovës dhe Serbis, si një mundësi e re për normalizimin e plotë të marrëdhënjes mes Kosovës dhe Serbis, që do të qënë të drejt një pajtimi dhe një frymë evropiane, duke respektuar integritetin territorial të një e tjetrit. Kosova ka qenë erë dhe do të mbete gjithmonë dhe nuk do të lejoj asë një formë të ndarjes, apo të shkembimit të territoreve, apo në të ndinëlloj autonomie, e gjithë ky proces duhet të përmbyte si pas kushtetutës dhe ligjëve të Kosovës, por në raport të një fqinsie të mirë dhe perspektive evropiane të relacioneve tona si shtetë.